Të mjerët është ekspozita e çelur në Muzeun Historik nga artisti korçar Roland Karanxha. Këto punime vijnë në një tjetër dimension, ku përmes armës së tij të vetme, penelit, piktori synon t'u japë zë të gjitha shtresave sociale që nuk kanë forcë të flasin. Të radhë vendosa t'i japë prioritet më tepër në ekspozitë, sepse duke parë këtë realitet trishtë, duke parë këta njerëz që janë në degradim e sipër, vendosa që t'u kushtoj më tepër vëmendje. Në një farë mënyre, mbetet një farë sensibilizimi, ndash në njerëz të thjesht, ndash në njerëz që kanë një lloj mundësie që bëjnë diçka për këtë njerëz. Se ne këtë armë kemi, s'kemi ndonjë armë tjetër. Mbi 80 tablo prezantohen ku së bashku me shumë portrete shkrihen dhe peizazhet si për të qetësuar këtë cikël. Është ndërthurje për ta freskuar pak të atmosferën e që sidhin këta të mirët me gjendin me anën shpirtërore të tyre. Si peizazhe nga Korça që kanë patur nga cikli Anatomia e qyteti, peizazhe nga liçeni Pogradecit, si edhe një 5-6 nuda. Për Karanxhën, titullit të mjerët i shkon për shtatë edhe situatës aktuale të vendit. Ekspozita do të vijojë të qëndrojë hapur edhe në ditët në vijim.